Përshëndetje nga kanali Mesotik. Ky është mësimi numër 2 për nivelin fillestar. Sot do fillojmë në kapitullin e vargut, ku do të mësojmë disa koncepte rreth vargut. Fillimisht do fillojmë me qelizën, do fillojmë me rreshtin dhe kolonën. Si fillim do shohim konceptet fillestare për nivelin fillestar, siç është selektimi. Të shohim selektimin në qelizë, nëse klikoj kudo nga këto kuadratet e vegjël, për shembull këtu, do shohim se unë kam bërë një selektim të kësaj qelizë. Pra, nëse koordinatat e kësaj qelizë janë, nëse marrim një referon kolonës F, pra jemi në kolonën F dhe në rreshtin 5. Pra, dhe si shohim, automatikisht në të majtë, si për të kjo fusha të nga del 5-5-a. Pra, që të regonë se ne kemi selektuar, janë koordinatet e kësaj që lizët e selektuar. Pra, të regonë se kemi selektuar nga kolona F, kemi selektuar rreshtin 5, dhe këtu është i prerja, të këtyre dy kolonës me rreshtin. Gjithashtu, në qose unë e zvaris mausin nga poshtë, do vëm re që pika fillestare ku kisha bërë selektimin, që ishte F5-a, tu ka ngelur F5-a, pra që tregon koordinatën e fillimit. Nësa pjesa tjetër me zëz, tregon se unë kam selektuar të gjitha të qeliza, nga F5-a dhe të F11-a. Pra, këtë është selektimi i disa qelizëve. Ndryshe, to qelizët e selektuara, ndryshe që unë vargë. Pra, vargu është një koleksion i dy ose më shumë qelizëve. Pra, që qëtë vargë, du tjetë dy apo më tepër qelizët e selektuara. Si në një kolon, po ashtu dhe në rresht. Pra, do të jetë dy apo më shumë qelizët e selektuara. Këtë quhet varg. Atëherë, selektimi, si të bëjmë selektimin një kolone? Për të bërë selektimin një kolone, mjafton të klikojmë në njërin nga ato gërma këtu, ku të duam, dhe dëshojmë që do selektohet e gjithë kolona, dhe më thanë të gjithë rreshtet e kësaj kolone, që janë mbi 1 milion e ca rreshta. Dhe selektojmë të gjithë rreshtet pa diskutim. Dhe nëse duam të bëjmë selektimin e një rreshti, mjafton të klikojmë në këtë shigjetën e zëz, në këtë shigjetën të klikojmë tek rreshti, dhe do vëmë që do selektojmë të gjithë rreshtet deri në fund të edhe këmë janë në miliona kolona. Pra do selektohen të gjithë kolonat e këti rreshti. Gjithashtu mund të selektojmë edhe një grup qelizash në disa rreshta dhe disa kolona. Nëse klikojmë kudo këtu në këti dhe selektojmë poshtë dhe pastaj në të djallë, do dhe mre që kemi selektuar një tabel dhe vogël me disa rreshta, po t'i numrojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 rreshta, dhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kolona. Pra, kemi selektuar në pak qarë një tabel. Gjithashtu mund të bëjmë edhe selektimin veç e veç të qelizave. Për të bërë selektimin veç e veç të qelizave, do të klikojmë dhe një qeliz dhe mbajmë të shtypur CTRL poshtë të tastiera, port në të majtë poshtë, shtypim CTRL dhe selektojmë në rallë ku duam dhe do të mre që ne selektojmë aty ku duam ne. Pra, duke mbajtur të shtypur CTRL.
me të piku në mouse, në anën e majtë e mouse-it, butonin e majtë, dhe të zhduket nga faqja jonë, dhe zhduket në të selektimin që bërë. Atëherë, në qovë se në një nga qelizat çfarë do, dhe të fusim një numër, dhe supozojmë numër 1. Dhe në qovë se e zvarrisim, në qovë se venire në të gjahë të këti kuadrati që shënohet, ka një pikë. Në qovë se të kjo pika, përqendrojmë, rëndosim mausin, do formohet një kryq me ngjyrë, një kryq i zi, i vogël. Dhe në qovë se zvarrisim mausin poshtë të kjo pikë, do të shohim se janë, është mbushur me numër 1 e gjithë këtë varet që u selektua deri në pikën F22, pra në kolonën F dhe rrjeshtin 22, pra aq sa vazhdojmë. Që ose do të vazhdojmë përsëri një të gjithë të shkuj, pra deri në rrjeshtin F27, dhe të bëhet selektimi i këtij numri. Në qovë se fusim dy vlerët të ndryshme, mund të fusim vlerën 3 të supozojmë dhe vlerën 5. Atëherë, qovë se i selektojmë të dy të qeliza në këtë kryqin e barë, të kryqin e barë, i selektojmë të dy të qeliza, pas ta i shkojmë përsëri të pika në të djaft, u kryot kryqi i zi, dhe duke mbajtur butonin e krahut të majt të mausit të shtypur, e zvarrisim poshtë dhe do vemë re që do ta shohim se çfarë do kryot. Pra, si që pam, do të na kryot një varg numrash që po ta vi një re, duke qenë se numri 3 me numrin 5 pat një diferencë 2, dhe vemre se gjithë numrat e këtij vargu që krijohen nga 3-shi deri në 33-shi gjithë janë numrat tek dhe kanë nga një diferencë 2 nga njëri tjetër. Pra, me pak fjalë, kemi selektuar numrat tek 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 në radhë. Nëse bëjmë këtë për numrat 0 dhe supozojmë dhe numrin 2, i selektojmë të dy qelizat bashku, pastaj shkojmë në të djallë siç vepruam në rastin e parë, në të djallë ku krijohet kryqi i zi dhe zvarrisim poshtë, dhe mre që fleta e punës të Excelit, pra nën kupton që ne të formojmë numra që të kenë diferencën 2 njëri nga tjetri, pra 0-2, dhe dashi pa dashi na krijon vargun e numrave çift 0, 2, 3, 4, 6, 8, 10 e më radhë. Pra kështu bëm krijum dy vargje të ndryshme numrash, duke futur vlerat e ndryshme. Gjithashtu, mund të veprojmë edhe me datat. Nëse përdorim modelin anglez të datës, ku në fillim përdoret muaj, pastaj përdoren ditët dhe në fund viti. Që ose themi për shembull 5 i 5-ti, data 15 viti 2020, dhe këtu më poshtë shkruajmë data 7
muaj në fal shkruajmë në muaj 5 dhe data 18 viti 2020. I selektojmë të dy data së bashku dhe duke vendosur mouse-in në fund të këtij kuadrati, duke zvarritur poshtë, të vëmë re që janë krijuar data të ndryshme të këtij muaji me diferencë 3 ditë. Pra ishte data 15, 18, në atë ju data 21, pra 3 ditë diferencë, 24, 27, 30, pra për zgjodhën, programi është e logjikën e dy vlerave që i kemi dhënë diku vizat e para dhe njek për të njëtën logjikë për gjatë të gjithë gjatësisë të ti. Pesoj që për sot mjaftojnë për mësimin e sotën. Do t'a lëmë me kaq dhe do të shohim sa gjërat e tjera rreth vargut në mësimin e ardhshëm. Mirupafshim dhe mirëtakoshim në mësimin e ardhshëm.